Ultimatumi Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dosjet e nxehta ja kur e nis punën gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese do të nisë shqyrtimin e çështjeve në seancë plenare më 26 janar, ku është parashikuar të shqyrtohet padia e Tiranë, padia e gjykatës së Tiranës lidhur me dy shfuqizimet e dy tokfjalshave në nenin 453 të kodit të procedurës penale, bazuar në kalendarin e publikuar nga vetë gjykata kushtetuese. Në muajin shkurt pritet të shqyrtohen në seancë plenare gjashtë çështje të tjera. Padia e shoqatës pronësim me drejtësi për shfuqizimet e disa neneve në ligjin për trajtimin e pronës është çështja dytë në radhë për të vijuar me padinë e disa qytetarëve për mosgjidhjen e çështjeve në gjykatën e lartë ku pal janë Enti Kombëtar i Banesave dhe Agjencia e Trajtimit të Pronave. Mesin e shkurtit gjykata kushtetuese parashikon të shqyrtojë edhe padinë e ish-gjyqtarit Tunç Vatnikaj, që kërkon të rikthehet në sistem, si dhe ekstradimin e shtetasit nga Kosova, Jakip Smajli. Çështja tjetër që është bërë publike për të shqyrtuar nga gjykata kushtetuese i përket padisë së kontrollit të lartë të shtetit, ku ky institucion kundërshton ligjin e qeverisë që i detyron të auditojë një herë në vit 61 bashkitë e vendit. Ndërkohë që kalendari i seancave parashikon shqyrtimin e çështjeve deri në 18 shkurt, nuk dihet ende se kur do të shqyrtohen çështjet e nxehta që si padia për zgjedhjet e 30 qershorit, ligji për teatrin, kodi zgjedhor apo mosmarrveshjet për kompetencat e presidentit lidhur me dekretin e ministrave. Në total, gjykata kushtetuese pritet të shqyrtojë në stok prej 140 dosjesh, ndërsa në mbledhjen e gjyqtarëve më 8 janar u bë me dije se kalendari i çështjeve do të caktohet duke pasur parasysh jo vetëm rendin kronologjik të çështjeve të mbartura, por edhe natyrën dhe rëndësinë e tyre. Një ditë më parë ambasadori amerikan në Jurikim zhvilloi një takim me kryetaren në detyrë, Vitore Tusha, ku theksoi se ajo ka përgjegjësi të drejtoj gjykatën në trajtimin e çështjeve të rëndësishme, duke shprehur kështu se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të jenë një mbrojtës i fortë i reformës në drejtësi.